Horoskopi për muaj një nar, parashikimi për shenjë në akrepit. Biznesi është në kryet të këti muaj, më në fond është koa për të ndërmarë veprime, për të bërë atë që keni pritur me durim. Do të zbuloni se si avlen të pritja sepse do t'ju vi një ofert i oshse. Mund të ketë disa pengesat të vogla, por nuk ka asgjë shumë të madhe për të ka përcyër duke i përbaluar gjërat në mënyrë të drejt për drejt dhe të drejt me gjykimin e shëndosh që zotëroni. Ju jeni në gjusmë të rrugës, mitis të vjetrës dhe të res, dhe reja po hapet mirë për ju tani. Mund të ketë qështje familjare për të marë, për asgjë nuk ju pengon të esni për para me planet tuaja. Qështjet e biznesi do të trajtohen në mënyrë konstruktive në datat 7, 6, 10 dhe 25 janar. është kohë të ndaloni së foluri për atë që do të bëni dhe të bëni. Suksesi do të pasoj nëse gjyra trajtohen në mënyrën tuaj të zakonshme efikase. Me shumë mundësi do të ndjeni si kur nuk jeni më në harrez dhe jeni pa dyshim në një situatë më të mirë se muaj në kaluar. Ndjeni mirë. Në datat 3, 12 dhe 21 janar, kujdesu një për shëndetin të dhe planifikoni të përgatisni për të ngritur diqka. Femili juaj është i fort, por nuk të të jetë dëmshme të shikoni prapa dhe të shini se gjithka është e sigurt. Në datat 6, 15 dhe 24 janar, përpishunit të gjeni pa ko për të qënë vetëm. Ndërprerje dhe bezdisje do të jenë më irrituese se si zakonisht. Qëndroni në bindje tuaja në datat 9, 18 dhe 27 janar. Numrat ju favorizojnë të esni për para në që fardolojt rritimi që zgjidhni. Ju keni arritur një moment historik.